Shikues të nderuar, jemi rikthyer sërish në studio për të realizuar intervistën. Pranë kam kryetarin aktual të komunës së Klinës, i cili synon për të marrë këtë komunë për të katërtin mandat me radhë zotërisë Sokol Bashota. Për t'ju bërë me dije të gjithë shikuesve, ka qenë i ftuar në këtë studio për të marrë pjesë në një debat dhe për të shpalosur programet e tyre qeverisëse për komunën e Klinës dhe kundër kandidati i zotrit Bashota Zenun Eleza nga AK, por që nuk ka mundur që t'jetë sot pjesë e këtij debati. Kështu që ne do të realizojmë intervistën vetëm me zotrin Bashota. Zotri Bashota, mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Zotri Bashota, ju keni qenë kryetar për 3 mandate në komunën e Klinës. Cili është ai, do të thotë, nëse mund të themi ai projekti ose programi i qeverisë që ka qenë në Klinë dhe është implementuar gjatë mandatit të fundit? Po fillimisht dëshiroj të përshëndes gjithë qytetarët e komunës time, të cilët në zgjedhjet e 22 tetorit kanë dalë në mënyrë dinjitoze në këto zgjedhje, duke demonstruar kulturë votuese dhe qytetare, dhe një falënderim i veçantë shkon gjithë atyre që kanë përzgjedhur Partinë Demokratike të Kosovës dega në Klinë, ku i kanë dhënë rreth dikon 6.816 vota dhe kanë renditur jo vetëm partinë e parë, por për herë të parë me këtë numër të votuesve, dhe me këta na kanë siguruar 10 ulse në Asamblenë Komunale, ku janë gjithsej të 27. Sa përket investimeve komunale që janë bërë në të gjitha mandatet e mia, janë investimet e cilat drejt për drejt i kanë prek interesat e qytetarëve, dhe po t'i referohemi shifrave, mandati i fundit, pra prej vitit 2013 deri më sot, është një mandat ku ka qenë shumë i suksesshëm sa përket këtyre investimeve, dhe nëse referohemi në një statistikave, dikon mbi 2 milion euro janë më shumë se sa mandati paraprak. Pra 2 milion euro janë më shumë investime se sa mandati paraprak. Më shumë investime. Por nëse bazohemi tek buxheti i komunës, sa ka pasur buxhet mjaftueshëm komuna dhe sa ka mundur që të alokojë, nëse mund të themi, mjete nga subvencionet të ndryshme? Komuna Klinës në vitin 2008, kur kom ardhur në kryetari i komunës së Klinës, e kom gjetë komunën me 650.000 euro buxhet për investime kapitale. Pastaj e kemi rrit në vazhdimsi këto hyra, dhe sot për vitin e ardhshëm kemi 2.660.000 euro për vitin 2018. Kështu që trendi i rritjeve ka qenë në vazhdimsi, por që realisht nuk mjafton për të realizuar gjitha ato projekte të cilat janë të nevojshme dhe të domosdoshme për qytetarët e komunës së Klinës. Prandaj, unë si kryetari i komunës nuk jam dalur që të vetëm nga hyrat vetanake dhe grondet qeveritare të cilat kanë qenë në këtë shumë që e përmenda më herët, por gjithmonë kam kërku partner, siç është qeveria e Republikës Kosovës dhe donatorë të ndryshëm jashtë Kosovës për të investuar në komunën e Klinës, dhe këto shifra në disa herë janë rritur për 3-4 herë më shumë. Dhe çfarë është investuar në tërësi në komunën e Klinës? Ka pasur më shumë fokusim gjatë këtyre mandateve, ose nëse them vetëm gjatë mandatit në fund në infrastrukturë? Unë kur kam ardhur kryetari i Klinës, e kam gjetë Klinën pothuajse shkatëruar dhe gati pa asnjë ndryshim nga pas lufta. Pra arsye se më herët ka qenë një subjekt politik që realisht nuk ka mundur të realizojë projekte të nevojshme dhe të domosdoshme për të sanuar gjendje të rëndë dhe kaotike në komunën e Klinës. Asnjë institucion i komunës nuk ka qenë në gjendje të mirë. Flasim për objekte gjithmonë. Komuna si institucion, stafin e tij e ka pas të shtrirë diku në 4 objekte të vjetra anëkand e Klinës. Kështu që qytetarët për një dokument i cili i është dashur të ndërlidhet me 2 zyre, është dashur të lëviz prej një zyres në një zyrë tjetër. Ne kemi dhënë një prioritet të rregullojmë të gjitha institucionet komunale, siç është objekti i ri i komunës, është një objekt më përmendja tashmë i njohur si shtëpia e bardhë në territorin e Kosovës, dhe është më i miri nga të gjithë objektet edhe ato të reja që kanë ndërtuar komuna tjera, po është gjykata e re, është shtëpia e kulturës e re, është një palestër e re dhe moderne për të rritë që shfrytëzojnë të rritë e komunës së Klinës. Kemi bërë ndërtimin e objektit për regjistrimin e automjeteve dhe objektin për nxjerrjen e pasaporteve. Këtu kanë qenë ndër prioritetet që realisht tash këtë administrata funksionon brenda
një qatije dhe qytetarët nuk kanë më nevojë të bredhin sa ndej këndej. Prioritet tjetër shumë i rëndësishëm dhe që realisht ka qenë në gjendje jo shumë të mirë, ka qenë vetë shkollat të cilat s'kanë pas asnjë dorë nga pushtetet në kaluarën dhe me njëherë e kom të redikuar si në harmoni edhe me qëndërimet e kryeministit Kosovës, zoti Thaçi në atë kohë, ku e kualifikon arsimin rinin si ekonomik të vendi. Ne kemi fillu me sanu të gjitha shkollat të cilat kanë pas kanë qenë shkatruar dhe deri me tani kemi ndërtuar 9 shkolla të reja, të cilat janë shkolla shumë moderne dhe së fundi në këtë vit kemi inauguruar 3 shkolla dhe tash nxënësit po vijojnë mësimet në shkollë, në ato shkolla dhe realisht po them nuk kanë asnjë dallim me shkollat perëndimore. Gjithsesi kur kam marrë kryetare kam gjetë barakotin mësimit në këto shkolla ndikon me 3 ndrime, tash në shumë shkolla është në 1 ndrim dhe një pjesë tjetër në 2 ndrime do të punojmë sa më shumë që në të gjitha shkollat të sigurojmë vetëm 1 ndrim. Dhe mos kemi të jetë me orare të plot, me orare të plot, po patjetër. Tani jemi duke ndërtuar edhe shkollën shumë përfolur në komunën e Klinës, sepse s'është bërë më herët apo pse është bërë po bëhet tani, por gjithsesi po ndërtohet edhe shkolla në qendër të qytetit, shkolla e Smetraci, ku ka gjithsej dikun mbi 1600 nxënës dhe aja do të ndërtohet, do të përfundojë vitin e ardhshëm, dhe është edhe pashtu edhe aja ka parametrat e një shkolle moderne dhe do të jetë e shoqëruar edhe me sallën apo me palestrën sportive brenda objektit të shkollës. Zotër Bashota, flasim për pika pësaj që janë shumë të rëndësishme për qytetarët, nëse mund të flasim për infrastrukturën. Në çdo qeverisje të kaluar që nga pas lufta, infrastruktura ka qenë njëra ndër pikat ku është punuar më së shumti. Sa është punuar në infrastrukturë në komunën e Klinës dhe çfarë synohet të bëhet në një mandat tjetër nëse vetë se merrni besimin e qytetarëve? Sa i përket infrastrukturës rrugore në Klinë, më brenda teritorit të Klinës, do teritorit administrativ të komunës e Klinës, duke përfshirë edhe fshatrat, kanë qenë dikun rreth 125 km rrugë të asfaltuara gjithsejt, duke përfshirë gjitha periudhat e historisë së këtij vendi. Ndërsa vetëm në këtë 10 vjeçar timin, kam arritur që të bëjnë dikun mbi 250 km rrugë të asfaltuara në tërë territorin e komunës Klinës. Aja që është shumë e rëndësi është se tash së fundmi kemi fillu me bërë edhe disa rrugë të cilat janë shumë të domosdoshme, edhe pse janë regionale dhe kanë më tepër një karakter të një unaze rreth qytetit e Klinës. Tani kemi fillu rrugën prej Ujmirit për rrugë që lidhet me rrugën e Skënderajit, është një rrugë që tamam në standardet të rrugëve regionale, po ashtu kemi fillu rrugën që lidh Istokun përmes Zllakoçanit dhe del në Videj dhe në Grabanic, ku është lidhet edhe me Stupën dhe krijohet një unazë e qytetit Klinës për ato makina apo për ato automjetet që cilat vinë nga komuna e Istokut. Dhe gjithsesi kemi bërë projektin zbatues dhe kemi dërguar edhe në qeverinë e Kosovës, kemi marrë edhe pëlqimin për tyre që të fillojmë edhe një unazë tjetër prej rrugës së Gremnikut deri tek rruga Skënderajit. Dhe gjithsesi në një tarë më shumë shpejt planifikojmë të bëjmë edhe lidhjen tjetër prej rrugës së Skënderajit me rrugën që shkon për Zllakoçan edhe në drejtim të Istokut. Me këtë të gjitha automjetet të cilat i lidhin këto qytete jashtë Klinës nuk do të kenë më nevojë me hyrje në qytet dhe me këtë i krijojmë një lehtësi më të madhe në qarkullim të qytetarëve në komunën në qytetin e Klinës. Po ashtu ajo që ka shumë rëndësi, jemi duke punuar një shesh në qytetin e Klinës. Unë jam shumë i vetëdijshëm se dhe besoj se ka pështuar me djumit juaj pa sistem, por gjithsesi ky është një zënë ngritur kot nga opozita, për arsye se ajo është një ndër sheshet që po bëhet në Klinë, por që është unikat dhe nuk e ka jo vetëm Kosova, pas rajoni, se për herë të parë po bëhet me galeri nën shesh, ku të gjitha tubat
qofshin të ujrave të zeza, qofshin të ujrave të shiut, qofshin ato të ujësjelësit, gjitha kablat që janë, të cilat janë si marimong mbi qytetin mbi rrugët e Klinës, mbi sheshet e Klinës, do të janë të gjitha në rrugë, në galeri poshtë. Edhe në rast se do të shfaqet ndaj avari në këto segmente, mund punohet në mënyrë komode poshtë, pa ndalu as qarkullimin e automjeteve mbi këtë shesh, as të qytetarëve. Me këta ju kemi siguruar shëndetore edhe qytetarëve, domethënë është edhe rruga këmbësore, po ashtu edhe shtegu i bicikletave mund qendrat e qytetit në të dy akset. Sa ka vlerën Ky projekt është rreth 1 milion euro gjys. Unë çdo herë qytetarëve të komunës Klinës ju kam kërkuar falje për të llorinë që është shkaktuar për këto pak kohë, derisa të realizohet projekti në tërësi. Projekti don edhe dikun rreth 100 ditë pune, nëse veç premton koha deri në vitin e ri, do të përfundoj gati deri tek shtatuja në Terezës këtë vit. Por nëse jo, atëherë na mbetet që 2-3 muaj të parë të vitit të ardhshëm të përfundoj ky si projekt. Dhe s'është e vërtetë, siç thonë opozita, se projekti ka filluar që 3 vite, projekti ka filluar në qershor dhe do të përfundoj shumë shpejt. Opozita ku e ka problemi në raport me këtë shesh të qytetit? Është një kosto e madhe për Klinën ky projekt për një shesh? Opozita ka probleme me vetveten dhe problemi i tyre qëndron tek xhelozia se po bëhet një shesh i mrekullueshëm dhe qytetarët po e pëlqejnë për ditë më shumë. Tashmë veç e ka marrë fizionominë e vet si do duket, por gjithmonë do duket shumë më i mirë kur përfundoj i tëri. Jo, kostoja e këtij sheshi është e vërtetë që është shumë e madhe, por realisht ne kemi vlerësuar se Klina si qytet ku absorbon gjithë qytetarët e komunës Klinës, por edhe jashtë saj, e meriton të ketë një shesh dinjitoz, një shesh ku realisht do të njihet mirë çdo qytetar që do ta vizitojë komunën e Klinës. Ne kemi investuar miliona në përfshatra dhe do të ishte shumë e panatyrshme sikur të mos bëhen një shesh i tillë ku tani më bëhet me gur formë kubzave dhe realisht është një model sikurse i të gjitha shesheve më të mira dhe më të njohura në këtë Evropën perëndimore. Cila është koha kur mund të kenë qytetarët e Klinës atë shesh në tërësi të përfunduar? Unë thash duhen edhe 100 ditë pune, nuk e di se sa do të na premtoj koha brenda këtij viti, por besoj se për vitin e ardhshëm nuk do të mbetet më shumë se sa edhe 2 muaj ditë. Dr. Bashotën, atë flasim pak dhe për shëndetësinë, për problemet që ka shëndetësia në gjitha aspektet, qoftë në Kosovë në nivel qendror, po ashtu edhe në ato lokale. Çfarë është bërë në raport me shëndetësinë dhe sa janë kushtet e nevojshme të plotësuara nga ana e komunës për shëndetësinë për qytetarët e Klinës? Po tash është trend kjo, smundje në tërë Kosovën se banat apo ilaçet esenciale sigurohen nga ministria. Dhe jo çdo herë pajisemi me ato borna dhe shkaktohet probleme qytetarëve. Dhe kjo e di se na adresohet neve si komunë, si institucion. Ajo që është tek shëndetësia deri me tani atë vijën hierarkike që është nga lart, nga ministria deri tek qendra në Klinë, nuk i kemi pas të vijës politike me të drejtën dhe për këtë në një mënyrë Klina është ndëshku sa i përket investimeve kapitale nga ana e ministrisë në të kaluarën. Tani ministri i ri që ka ardhur ka treguar një vullnet të mirë se dëshiron të ndihmojë shëndetësinë e komunës Klinës dhe menjëherë ka dhuruar një autoambulancë të re për qytetin e Klinës dhe me këtë autoambulancë dhe 2 të tjera që i kemi marrë donacion nga qeveria japoneze, ne shumë e kemi rregulluar të paktën shërbimet emergjente të cilat janë të nevojshme dhe domosdoshme që t'i kemi. Gjë që si kemi pas më herët në këto kushte. Ne do t'i dhojmë një prioritet në këtë mandat. I kemi harmonizuar qëndrimet me ministrin e shëndetësisë dhe për nevojat investive që do t'i kemi në të ardhmen e komunën e Klinës për këtë mandat 4 vjeçor, por gjithsesi mund të them një, se aty po bëhet një punë shumë e mrekullueshme. Në QGV-n në Klinë bëhen dikon mbi 5, nëse morëm mesatare në pacientëve,
trajtohen mbi 520 veta në ditë. Në një qendër të mjekësisë familjare si është Klina, me u trajtu mbi 500 pacient, kjo tregon për punën voluminoze që janë duke bërë ata mjek dhe për përgjegjësinë që ata kryejnë. Gjithsesi, është stafi i mjaftueshëm për aq pacient? Unë mendoj se stafin më profesional e kemi në rajon. E kemi stafin më profesional në rajon, për arsye se i kemi kriju gjatë këtyre 10 viteve dhe realisht jemi në këtë aspekt jemi me mbulueshmërinë më të mirë të mundshme si që kemi fë në komunën e Klinës. Gjithsesi, në detajme ne do të funksionalizojmë të gjitha me fyt që janë në përfshatra dhe do t'i ofrojmë qytetarit edhe mjekun më afër shtëpive. Ne më herët kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë edhe me Caritas Kosovën, ku kemi bërë një ekip mobilizuese të patronazhit, ku pacientëve të cilët kanë qenë të paleveshëm, ja kemi qu mjekun apo shërbimet edhe në për shtëpi. Por nëse flasim për ato fshatra, zakonisht në për fshatra janë mjekët ata të cilët nuk punojnë në një orar të plotë. Si qëndrojnë mjekët në fshatra në Klinë? E kanë orarin e plotë sepse jo gjithmonë qytetarët janë. Në 3-4 qendra i kemi mjekun, ndërsa në tjerat i kemi 2 herë në javë, por që e kanë një punëtor medicinal çdo herë të gatshëm. Është i mjaftueshëm mjeku 2 herë në javë për një fshat? Po besoj po, për shkak se distanca mes fshatrave tek Klinës është jo shumë e gjatë, domethënë për nëse çdo rrethon për 15 minuta 20 je në qytet, por gjithsesi fjala është gjithmonë për ato raste të cilat trajtohen më gjatë, unë besoj se është më së mjaftueshme. Do të shohim të gjitha mundësitë, kuadri tashmë ekziston, do të shohim gjitha mundësitë që mjekët në 3 qendrat mjekësisë familjare, ku janë bashkitë lokale më të mëdha, ta dërgojmë mjekun aty gjatë 3 ditës. Infrastruktura në për spitale në Klinë është e kënaqshme, pasi që ashtu siç përmendet dhe jo nuk ka pasur shumë investime në këtë fushë, duke bazuar nga qeveria e kaluar, siç thotë. Ka ekzistuar një donacion nga jashtë dhe është bërë çmf-ja e re në Klinë dhe i plotëson gjitha standardet për punë. Është objekt i ri, ajo që na duhet neve në këtë mandat dhe ju më larg se sa në vitin e ardhshëm unë kam ndarë mjetet për të investuar vetëm në emergjencë, ku është koncentrimi më i madh i qytetarëve, për arsye se aty bëhen shërbime 24 orë në ditë dhe janë të llojit më të mëdha. Ne do të investojmë, do të rregullojmë ata aneks më mirë dhe do të krijojmë mundësi shumë më të mira edhe pacientëve, po edhe mjekëve me kry detyrën e tyre. Po për punësimin, zotëri Bashota, çfarë është bërë dhe çfarë mund bëhet për një çështje shumë të rëndësishme, besoj, sepse papunësia në Kosovë është në nivel shumë jo të kënaqshëm. Papunësia në Klinë është në të njëjta standarde me gjithë Kosovën, për arsye se kjo është një smundje që realisht pa një fokus serioz të qeverisë Republikës Kosovës është shumë e vështirë me dalë mbanë. Ne gjithsesi si komunë jemi munduar që t'i dhojmë prioritet fermerëve, për arsye se komuna Klinës, nëse marrim fizibilitetin apo territorin e këtë komunës Klinës, 95% e territorit është Klinës është tokë bujqësore dhe qytetarët apo fermerët kryesisht merren me këtë veprimtari. Ne kemi subvencionuar në vazhdimsi, përpas subvencionimeve që i ka dhënë qeveria e Republikës Kosovës, jemi munduar dhe ne të mbështesim, duke dhënë sera, duke dhënë fidone, kemi ndihmuar në disa raste edhe bletarin, edhe me bakti, kështu që deri me tani investu në komunën e Klinës dikon mbi 5 penda dhe kanalet e ujitjes, ku deri me tani kemi arritur që dikon rreth 3000 hektar tokë, duke kriju kanalin e ujitjes, tani janë në sistemin e ujitjes, dhe me këtë investim kemi rritur rendimentet produse të këtyre fermerëve. Realisht, këto janë mundësitë, po nëse i referohemi edhe një aspekti tjetër, gjithë këto investime që janë bërë në komunën e Klinës, që për këto 10 vite gati kapën shifrën mbi 70 milion euro,
Unë mendoj se ato punë ka kryer dikush dhe në një mënyrë është kriju edhe një fond i punëtorëve rreth këtyre investimeve kapitale që në punë komunën e Klinës, duke nisë nga ndërtimi i shkollave, i rrugëve, i ujësjellsve, kanalizimit dhe infrastrukturës tjetër, ku vetëm tani sa jemi në këtë studio, dikun në mbi 30 fronte pune i jemi duke punuar tani aktualisht, dhe në gjitha këtu shoh një numër hiç më pak se ndoshta përmbi 300-400 veta që punojnë rreth këtyre aktiviteteve. Dhe sa është numri në tërësi i atyre punë-kërkuesve në komunën e Klinës, të cilët vetë se janë të paraqitur si të papunë? Po, realisht një pjesë e numrit të punëtorëve nuk deklarohen, nuk shkojnë në zyrën e punësimit për të u regjistruar si punë-kërkues. Edhe një pjesë të cilët punojnë për bizneset të vogla dhe ato të mesme, nuk janë të deklaruar që të kemi një statistik të saktë. Por, realisht, kur hapëm konkurse, jem shumë i vetëdijshëm se për një konkurs e shoh se konkurrojnë një numër mjaft i madh i qytetarëve dhe realisht në këto konkurse e shoh se ka një profesionalizëm tek qytetarët e komunës Klinës. Njerëzit kanë arritur që të përfundojnë shkollimin në profesione të ndryshme dhe ajo është një aset shumë i rëndësishëm për të ardhmen e Kosovës, po edhe Klinës në këtë rast, në mënyrë që të integrojmë të gjithë ata të cilët vërtet janë kadra, të cilët kishin më lënë gjurmë progresive në komunën e Klinës. Dr. Bashota, ne I përmendëm disa nga segmentet kryesore që mund të jenë problematike për çdo komunë dhe çdo vend. Flasim tani për këto rezultate që dolën nga këto zgjedhje. Ju keni marrë gjithsej 6.816 vota, ndërsa kundër kandidati juaj ka marrë 4.594. Sa ka punuar PDK në komunën e Klinës dhe ju personalisht që të mund të ofroni parti brenda vetës, të tjera që janë radhitur pas jush dhe që të merrni fitore? Po, falë angazhimit të gjitha strukturat Partisë Demokratike, thash më herët se kemi arritur edhe përkundër faktit që jemi 10 vite në qeverisje dhe jem shumë I vetëdijshëm se nga njëherë edhe pozicioni I të qenurit në krye të institucionit mund edhe me të degradu, por falë këtyre investimeve të cilat janë të prekshme për qytetarët e komunës Klinës, ne kemi arritur që të arrisim imazhin edhe si kandidat për kryetar komune, po edhe të vetë subjektit politik. Prandaj edhe për herë të parë kemi këtë rritje të votuesve dhe ne si parti gati kemi vota sa kanë 2 subjekte tjera pretendente, siç është Lidhja Demokratike dhe AKS Bashku. Dikon 500 vota na ikin gjësejt. Edhe une me këtë rezultat, që sa po përmendet ju, jam dikon 2222 vota më shumë se kundër kandidati dhe jam pra me votuari. Tani janë kryer ato rreshtimet politike të subjekteve tjera. Të tjerat janë rreshtuar, sigurisht se kanë qenë të rreshtuar edhe në vitet apo mandatet e tjera. Ndërsa ne jemi së bashku me IPK-n, një iniciativë për progresin e Klinës, është PSHDK-ja dhe AKR-ja. Janë 3 subjekte me të cilat kemi lidhur një partneritet, vetëm është kërkuar vetëm harmonizimi I programeve ekonomike të tyre me programin e PDK-s, programin ekonomik të PDK-s, të cilat do të jenë si investime kapitale në interes të qytetarëve dhe unë kam marrë përgjegjësitë e mia dhe kam hyrë garant për implementimin në mandatin e ardhshëm. Ndërsa ky grupim është në diçka një rësi e re, por ajo që është me çuditë fakti është se këta kanë bërë një marrëveshje ende pa ditë rezultatin e zgjedhjeve të 22 tetorit, pra ata nuk kanë bogar me programet e tyre, për të ardhur në pushtet, nuk kanë bogar se çka mund t'i ofrojnë qytetarëve, por thjesht është bërë një blok I mëhershëm pa koncept dhe pa vizion për të ardhmen e Klinës, por vetëm me qëllimin e hakmarrjes apo edhe thjesht të rrëzimit të pushtetit aktual,
që realisht nuk kanë me mujt me arrit këta, për arsye se rrështimi në atë blok është bërë vetëm për interesat e të 10-12 individëve të që do të morën ato poste fiktive apo imagjinore që i kanë kriju ata, por qytetari i Klinës edhe në të kaluarën, po edhe tani do të rreshtohet për interesin e vet, për ata që mundet me realizu projekte në interes në shërbim të tyre, dhe tani unë jam i rikonfirmuar disa herë se i ka mundësinë, e ka guximin dhe për dallim nga kundër kandidati, unë do ta di se çka do të më bëjmë me të 20 nëntor. Gjë që kandidati nuk e din, as pse ka hyrë në garë, as nuk është interesuar as me fitu këtë garë, po nuk ka me ditë as sa do të bëhet në 4 vite të ardhshme. Zotri Bashota, jemi në minutat fundit, kam dhe një pyetje pësoj për të bërë thirrje qytetarëve të Klinës, pse duhet ata që t'ju votojnë juve? Po, ata duhet të me votojnë për arsye se thash është rikonfirmu aja që ka unë muj me bon interes në shërbim të tyre, është rikonfirmu se ata që e them e realizoj dhe premtimet nuk i bëjmë megalomane para qytetarëve, po premtimet që i bëjmë në harmoni me mundësitë buxhetore që i kam dhe me mundësitë e mia që i kam për të thithë investime nga donatorët e tjerë. Dhe duhet patjetër se së bashku me qytetarët të përmbyllim investimet të cilat janë të nevojshme dhe domosdoshme, duke shtri rrjetin e ujësirësit në të gjithë territorin e komunës së Klinës. Tani me këto mundësi dhe këto parametra veç janë të realizueshëm, për arsye se për 16 fshatra kemi fituar një donacion edhe nga qeveria e zvicrane dhe pjesën tjetër do të arrijmë me realizu. Gjithsesi do të rregulloj, kemi lënë për të përfunduar edhe shumë rrugë, siç është Pogragja, është Shanica, një pjesë e Mirit, rrugën që do ta lidhi Përçevën me Sferkën, rrugën e Poterçit që është shumë e rëndësishme në atë fshat, investime në Drenovc, dhe në pjesë të tjera në territorin e komunës së Klinës, po ashtu me këta do të realizoj ujësirësin edhe për Gllareven, Përçevën, Zabergjen, Stapanic, e gjitha ato fshatra, thash, me ujë do të përfundojnë të gjitha fshatrat e komunës së Klinës, do të rregullohet sistemi i ujit pishëm. Kështu që do të përmbylli, domethënë, vitin e ardhshëm investimin që u fol rreth sheshit, shkollat dhe patjetër se qytetarët e Klinës kanë një arsye të fortë dhe nuk janë të interesuar kur qytetarët e Klinës që në krevën e komunës me qenë një kryetar i cili do të luajë vetëm rolin e një kukulle dhe asgjë më tepër nuk do të mujë me bëu për interesin të shërbimit të tyre. Zotri Bashota, faleminderit shumë. Faleminderit të juve. Shikues të nderuar, do të kemi një shkëputje të shkurtër publicitare pas intervistës që ndoqet bashkë me kryetarin aktual, i cili rikandidon për të marrë komunën e Klinës, zotri Sokol Bashota. Do të rikthehemi pas disa minutash. Faleminderit shumë.